Faleminderit për pyetjet miq, kaçi ka larë këmbët dhe është gati të përgjigjet. Jepi kaçi. Uçi e peni se erdhët aty me. M'fal se kisha një punë pune. Unë nuk ha asgjë nga ato që bëj vetë, më ngop aroma. Ekstremin ma mbylli tope kanali. Thanë që nuk vëm do të gjoba me këte emision. Unë s'dija gjë fare, xhirova 3 sezone flisja në vete. Vetëm këmë e mezit. Po të falesh, nuk ta tonjeri. Por duhet dish si të falesh. Ku të falesh, sa të falesh, se është e rëndësishme. Ata i kanë të gjithat paguara vina në pinë këtu. Me dorën që gatuaj të kruaj bythën në asnjë mënyrë, vetëm me lukë druri. Në asnjëherë me dorë. Asnjë klient nuk më është ankuar. Ramet të kenë se u zum dhe emrin goj. Atyre una do të themë mos ecin të gjom në prerë.